Mirëserdhët në kuzhinën tonë, është momenti i gatimit së bashku me zonjën Vjollca. Ju përshëndesim nga ky kënd. Zonja Vjollca, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Niki. Përshëndetje. Sot do të vim përpara jush me një recetë pul. Me perime, me shumë perime, me dy lloj specash, spec si në portokall, spec të verdh, domate të kuqe, kunguj, nga dy. Domate kemi 500 gram, 2 kokra qep, jo shumë të mëdha, 2 thelpi hudhër të grirë. Pra, qepët dhe perimet janë prerë në kubik. Domate si kemi hequrat pjesën e lëngut dhe janë me gjithë lëkur. Të gjithë këto përbërës do të përfundojnë në një tas të madhë. Kemi dhe 2 patëllxhan, po, unë nuk i... Ti presun patëllxhanat? Po, do të më dimosh. Në këtë formë që kanë perimet e tjera. Po, po, po. Në ti marrë më këte. Ne va treguam anvisave që është dhe ky përbërës. I heqim këto. Po. I presim në një të tre shirita të trash. Jo. Po, ja t'ja heqe edhe këtë fundi. Po, shumë mirë, Niki. Ja, i heqim vertikalisht. Ashtu horizontalisht, se t'ashtu vertikalisht. Shumë bukur. Tani, do të përfundojnë të gjitha perimet në një tas. Në një tas të madh. Do bëjmë një tavë ose një mënyrë pjekje ndryshe nga herët e tjera. Po ti hedh aty tek. Hedh direkt apo ti hedh direkt? Janë gatime vere, shumë të shëndetshme, por dhe që duan shumë pak kohë. Nuk ka shumë ndyrë, nuk do të skuqen, vetëm do të piqen, ha? Do t'i marinosh fillimisht? Pak fare më të trasha patullxhanët, se të kuren. Jo, nuk do t'i marinoj, direkt e në furrë do t'i vendos. Okej, t'i vendosim në furrë. Hedhim dhe hudhrën të grirë. Pra shumë imët, do të marim, mirë do të ishte të kishim trumës të freskët, nuk kemi, trumës të fatë, një lukë kafeje, krip, piper të zi, këto mi ke prirë qikë të mdhaja. Mi presi dhe njërë në mesë, se është kjo pjesa e... Se nga prishin atë... është kjo pjesa e fundit. Dekorin, po edhe njërë në mesë ato. Piper të zi. I përzjej njërë të gjitha së bashko. Një edhe këto të fundit. Pra, kemi hedhur perimet në kubik dhe më pas trumës, krip, piper të zi. Do të marim rozmarinën, ma e pëqika të drasë. Do t'i heqim gjethet që janë në formën e një hale dhe do t'i grim shumimet. Në copëzat vogla, rozmarin të freskët, ha? Po, edhe shkon me të gjitha lojet e mishrave. Po. Po, mishin do të akaurdisësh pak? Jo, nuk do akaurdisësh. Kështë që janë? Po. Kemi një stil më vete sot, për ndaj thashtë do të akaurdisësh. Pra, e veçanta është mënyra se si do të gatuhen. Mënyra se si do të gatuhen. Ne gjithmonë i orientojmë anvisa drejt gatimeve të shpejta. Të shpejta dhe të shëndetshme, të mënyra është ka shumë rëndësishme dhe mund ta skuqësh ose jo nuk do ta skuqim. Ura është në përgjithësi e kemi marrë tek KMY-ja. Po. Madje kemi marrë punë mora dhe dy kështu kofsha, se kryesisht për këtë recetë duhet mish po pjesa e kofshës ose e bashkë me të trashën e kofshës që i themin e shpatu. Do të hedhim këtu vaj u liri. Ma e përdej në qika të tavën. Po. Tre lugë këtu, se do të piqe për qikë perimet mirë. Dhe... Në tavat që kanë anvisat të kësobat, po, paka shumë. Po, tavën e sobës, po. Unë tani desha këtu dhe tave se kam një stil tjetër pastaj, se si do të vendosë mishin. E hapim, i trazojmë mirë, do t'hedhim këtu dhe një maj luge. Po, ja t'jep një luge, luge madhe.
Jo, të lugën e kafes. Piper të kuq. Kaq. Sa për aromë. Ja, të gjitha perimet u marinuan. Në fund fare, perimet mbasi të jenë pjekur, kur ti servirim, do të marim 2 lugë aceto balsamike me shumë pak sheqer. Do t'i trazojmë dhe do t'i marinojmë, po kjo pjesë është në fund fare. Tani do t'hedhim këtu dhe domatet. Në fund i lash domatet, që mos më dëmtoheshin sopat. Ja. Dhe si që shojnë në vizet, kam përfunduar për bërës. Hudra jep shumë shije dhe do t'i trazoni mirë që do pjesë nga këto kubikët të jetë e lyer me vaj u dhiri. Dhe do të shihni ju se çfarë shije do të ketë. Ja. Ne ta fshim fare me gjithë këtë fuqin që të marrin gjithë atë. E heqim një kik të tas. Tani, perimet i shpërndajmë në mënyrë të njëtrajtshme në të gjithë tavën. Sigurisht volumi tyre nuk do të jetë kështu. Do të jetë pak më i ulët. Sepse do të piqen. Po, kur të piqen. Dhe do të marrim një zgarë. Po. Ajo zgarë do të jetë një raft më lartë. Më raft, një raft më lartë nga çështë që janë perimet. Po, dhe më thënë. Dhe në këtë zgarë, në të vendosim qikë më vonë, po? Do të vendosim copat e mishit që unë do t'i marinoj tani. A, do t'i pjekim në këtë format, po, rëndë. Atë lëngun do t'a kullojmë të këperimet i bje. Me një lugë, piper të kuq. Temperatura e sobës do t'jetë 175, maksimumi 180. Dhe kjo tavë, së bashku me mishin, do 50-60 minuta që të realizohet aty ku ne dëshirojmë. Do t'hedhim piper të zi, të freskët. Tani këto për të marinuar mishin, piper të kuq, piper të zi. Po. Do t'hedhim kryp dhe përsëri vaj ulliri. Këtë mas e trazojmë, kemi një fush tjetër në aty. Edhe një qik fare kryp në këtu ke mishi. Dhe fillon tani. Pra i pjekim, si të thuash, veç e veç se cilën, por pak a shumë në... Si kur janë bashkë, si kur janë veç. Edhe pula kullon lëngun tek perimet. Do të kulloj tek perimet. Po. I luem gjitha copat. Por, asnjëherë nuk do dalim jashtë... Jashtë... Jashtë rjetë, zgarës. Pra, do bëjmë një pjekje në zgarë, në kushtet e shtëpis. E shtëpis, po. Akoma dhe më e shëndetshme, madje është, se sa kontakti drejt për drejt në... Këto janë ato shpatullat e pulës. Fillimisht do vendosim tavën aty poshtë, po. Më pas, si për saj, po, zgarën. Si për saj. Si që është me mishë, zeres kur kemi dy tava. Po. Njëra për mbi tjetra. Po. Fura është kusht që duhet jetë e para ngrohura. 175 gradë. 175 e shumë ta për ndonjërin që nuk e përnon soba se që duhet. Dhe për gati 50 minuta. 50-60 minuta. Si pas edhe kjo, si pas gjithë pjekse. Në kam vënda këtë pjesën e kraut këtuja. Tani i prasit të shkëputim, e vendosim, të tashoj në visat se sa larkë duhet jenë nga njëra tjetra. Të marrë njërë tavën, po ka malë mos të kullojnë... Jo, nuk pikon absolutisht asë gjë. Ja, marrim tavën. Fura pra duhet jetë e parangrohurë. Në këtë pozicion. Kjo ishte. Tani ju për 50 minuta shikoni televizor
keni edhe një kafe dhe dreka mbas 50 minutave, 60 minutave është gati. Është gati. Ne do të shkëputemi për pak publicitet, është një hapësi shumë e shkurtër publicitare dhe rikthehemi për t'u treguar detajet e recetës tjetër. Jemi rikthyer tani përpara se të nisim të shpjegojmë se çfarë do të gatuajmë në pjesën tjetër, të bëjmë një përmbledhje të tabelës zonja Vjosa sepse anvisat e ndoqën gatimin e pulës, kësaj herë ndryshe e kemi vendosur për të pjekur, kofshat e pulës me perime të çfarë do llojshme. Ne kemi përdorur 1 kg kofsha pule, 2 kokra qep, 2 thelpinj hudhër, 2 patulxhan, 2 kunguj, 2 speca të verdh, 500 g domate, 2 deg rozmarin, 1 lugë çaj trumz, 1 lugë kafe piperi kuq, 5 lugë gjelle vaj ulliri, 2 lugë gjelle uthull balsamike dhe 1 lugë kafeje sheqer. Të gjithë këto përbërës i kemi vendosur në furrë, poshtë tavën me perimin, si për në zgarë kofshat e pulës të marinuar me piper të kuq, piper të zi, vaj ulliri, krip, dhe tani e kemi mbyllur drekën. 175 gradë. 175 gradë për 50-60 minuta. Bravo. Do të gatuajmë tani? Tani do të bëjmë petulla. Petulla me mollë. Ka shumë mënyra, mund të grihe mollët brënda, unë do t'i servirë ndryshe. Mirë është mollë të mëdha ka. Ta, po, do gjithë mollë të vogla, ty ke fshatarët këto, e para që janë shumë të mira. Këto janë dhe bio fare, këto që janë pak. E dyta që janë pastinës, dhe e treta që për këtë recetë na duhen mollë të vogla. Si do të veprojmë? Këtu kemi mjell, 300 gram, kemi mjell të përzjerë, mjell zero dhe mjell që të ketë pak krunde, të jetë si mëjzi. Po, Në këtë mjell do të hedhim, jo sodra e ku ta di unë, do të hedhim pak kryp. Jo sodra e ku ta di unë, të janë veprime që anvisat të bëjnë në gatimet e petullave të zakonshme? Më soda i dhe në petullat e shtrira që thua të? Ka loj loj petullat. Shiko, petullat ka në emrin ato. Ka aqë shumë receta me petullat. Me perime për shumë. Sa, mund të bëhet vetëm me kripe dhe me maja dhe të petullat. Sa petullat me kosë në ke për shumë të mira. Petullat me kosë. Po e petullat me kosë, po da selë në një variant tjetër. E do të selë. Shunoj. Po. Tani, këtu hodëm vetëm kripën dhe kemi një mjell të përzjerë, mjell mix. Do të hedhë një lukë sheqerë, të përdorim përsëri sheqerë, që ndo njëri që nuk e pëlqen me këtë loj salcë që ta sjellun, mund ta konsumoj thjesht me njaltë, me që janë me mollë, molla me kanelën shkon shumë, do të hedhëm një lukë kanelë, ose një lukë të vogër, se ato lukët kupim kafe në lokal, ose një gjysmë lukë çaj. I trazojmë, dhe mirë, rritë lutem pak. Kemi, pra përbërësit se harovat ja u them, 300 gram mjell, mix të përzirë, 250 ml, kjo brokja është fix 250 ml, e ka të shënuar këtu, pak krip, sheqer vanilje, kemi gjithsej 5 dhe në 7 lugë sheqer, kemi 2 lugë kafeje ose 1 lugë qaj kanel, kemi shumë pak limon, që do të na duhet kur të presim mollët në feta, do të heqim njerë pjesën e brëndshme pastaj në feta, jo të grira në kubik. Kemi 4 kokra vez aiba, që në siguron freskin dhe cilsin maksimale, të vitaminave të një që mund të marim nga veza. Kemi këtu salc kosi dhe krem kosi, gjithë të bërzim, së bashku të dyja me pak limon dhe me pak sheqer dhe sheqer vanilje. Pra është këtu kjo pjesa, dhe më pas edhe një qik sheqer tjetër të trazuar me kanel që mund t'i pudrosim në fund fare. Që mund t'jetë sheqer plurë, jo këshu sheqeri. Do t'a nëzirin. Interesante kjo mënyra. Atere i rahim vezët, po. Dhe unë filloj këtu hedhë pak qumësh. Shiko, dalohet mjeli zi që kam vendosur unë. I ke bashkuar zonja Vjosa me 0-0, apo e ke vetëm mjellin e zi? Pa, e kam bashkuar, Duket se ka nevoj për qik. Vendosa që ta sjell tani, për arsye se ky lloj brumi duhet të qëndroj që të vi për 15 deri në 20 minuta. Pra kohë që ne nuk do t'jemi direkt bashk,
Unë do të shfrytëzoj për të marrë brumi i pitullave. Do jetë i fort apo të kapim me lukë? Një brumi but, po, po. Jo, shumë i fort. Vezët. Tani e punojmë. Dritë tani jemi tek masa e brumit, pa edhe salca do të përzihen këtu? Jo, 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 janë salca është për shoqëruar. Okej, do të ndërtoni kemi duke për sheqerin, kanellën. Ky është brumi. Po. Pra, gjithçka përfundon këtu, vetëm unë do ta rrah për 2-3 minuta, po, që të mos ketë kokrriza dhe të përzihet mirë. Dhe ju me mikser, po me një tel dorë, me një rakse. Okej, okay. Gjatë kohës që ne do të pushojmë, sepse do jetë hapësira informative në News 24, ta lëmë të pushojë dhe të vijë brumi, dhe pjesën tjetër më pas shpjegojmë procedurën e radhës të këtyre petullave, do t'i shënojmë përbërësit edhe në menu, kështu që si mbetet gjë tjetër, vetëm të qëndroni, të ndiqni tani editorin informativ dhe takojmë pas pak. Mirë se erdhët sërish në program, është pjesa e dytë e këndit të gatimit në Villa 24, ju thamë që në pjesën e parë do të gatuajmë petulla. Po, atëherë përbërësit për të realizuar këtë recetë, si që thamë, ishin 300 gram miell që ka përfunduar në këtë tasë, këtu, 300 gram miell, 4 kokra vezë, 250 ml qumësh, kemi 5 deri në 7 lugë sheqer, flasëm varet se si do ta shijoni ju, këtu ka vetëm një lugë sheqer, pak krip dhe një lugë të vogël fare kanellë. Të gjitha këto së bashku, mielli është miks i përzier mjeli zi si me krunde, me krunde, edhe gjysma mjel 00, duket që nga pamja, dhe i rrahëm mirë, ma dje unë, i kalova dhe një sit që mjeli brumit i jetë si një krem i vërtet. Tani këtu kam sheqer pluhur, dy lukë, që do t'a përzjej me kanelën, së bashku, dhe më duhet në fund fare, për t'i pudrosur petullat kur të përfundojmë. Kam lëkur limoni, është alternativ, dikujt i pëlqen, dikujt si pëlqen, që mund t'i bëjt gjysmat ashu, gjysmat, por kusht është që limoni të jetë larë mirë. Kemi lëng limoni, të cilin unë i kam, shikon, nuk janë oksiduar modullë, për arsye se unë i kam lyer me lëng limoni dhe tani, para se t'i kaloj në tigan, do t'i vendos në një mfalme, në një pjatë me letër ku do t'i përthith që mos më kryoj problem tek yndyra. Yndyra që do të përdorë për këto loj petullash është gjallë për tam. E latë të butë, nëse duham të askuqim shumë krokante, por e butë dhe e shish me gogja. I jep një shiet veçantë. Na duhen gjisenja 3 lungë gjallë për tam. Ja. Dhe pak fare lëng limoni që unë do të atrazoj me sheqer, me sheqer vanilje, me salsë kosi dhe me krem kosi. Do të bëj aqë sa dëshëroni ju. Masa nëse do të hamë, të gjithë këto petulla është kaqë. Nëse dikush i do me mjallë, dikush i do në ndryshe, i do ashtu, sada i themi ne pa i shoqëruar me krem, atëre do të bëjmë si do ti, si do ti, si do ti, dhe do të marim masa se kaqë për. Do të vendos një tiganë. Do të nëzhej tiganin fillimisht. Po, dhe në pas të shkrim gjalpin. Po, do të hedhë në të par gjalp. Dhe fillimisht do të vendos copat e mollës. Copat e mollës të përthithura njërë nga... Do t'i kaloj si kur do t'i skuq pak nga një ramë dhe pastaj nga anë atitër. Dhe në basit kalojnë 2 minuta skuqje molle, do të hedhë kremin, ku do të mbuloj si për komplet mollët. Pastaj do t'i kthej me kujdes. Mund të bëhen, unë ma dje... Pra mollët do t'i jetë si në mes, si në shtres e mes me petullat? Do në gjithet së bashku. Dhe kur të kthehet, do t'i jetë copa e mollës. Mund t'jetë më e vështirë për t'a realizuar këshu në... si një petull të madhe. Atëherë anë visat, pra ndaj kam zirë dy tiganë, mund të variojmë në një
në një model tjetër. Mund të vendosin vetëm një, hedhin këtu një lugë, gjysë, garushde, dhe i bëjmë me një petu vetëm me një molë brënda. Më kupton? Pra, më varët se si e pëlqejmë ato vetë. Ja, hedhim këtë pjesë. E vendosim këtë, në? Pra, ne du t'i bëjmë, do mundohemi t'i bëjmë dy modelet, e? Po, me që se kemi vistot. Ndërkohë ne i kujtojmë avisave që kemi në furë edhe pulën me perime. Që si janë bërë ato kofshat e pulës. I pash nga larkë, janë bërë pjekur në mënyrë graduale. Dhe i ka ardhë, po thuaj se momenti dhe për 5 minuta, ne t'i nxjerrim. Dhe gjithçka është gati. I kemi vendosur në zgarë, si për tavës me perime. Po, Miki do të më ndihmoj mua për t'i servirur. Kemi rozmarinën që kam hequr aty, dy bisqe. Tani do të vendos copat e mollës, jo të vogla, të gjata që këto bisqe. Një në qëndër. Ja, kështu. Heqim këta. Mund të bëhet një e madhe, dhe e presim e feta-feta pastaj, si puna e pizzës. Vendosë e njërë mollë. Këtu, unë do të vendosë t'i bëjt tek e tek. I kaloj qik mollët, i lë pak mollët që të skuqe, një qik fare, që mos jetë pjesa kur t'a kthej el me lagështirë, ja dhe pak. Vendosim dhe këtu ca copat të tjera. Majmë të tjera, kullojnë pak. Kur nuk janë të gjithë pjestarët në familje, në atë moment, do t'i bëjmë në këtë variantin tjetër. Mjaft një, këtu. I kthejmë. Pra ne o t'i lëmë sa të zbuten pak, në gjallë. Pak, ja, sa të lyhen edhe një qikë me gjallë. Jemi këtu, tani do të marim bru. E mbulojmë, e? Mbulojmë gjithë si përfaqim. Bëjmë një, këtu do bëjmë një të madhe. Ah, do jetë e gjitha. Këtu do jetë e madhe fare. Ja, e hapim. Dhe lëm. E ulim pak temperaturën. Këtu tani. Vazhdojmë. Imi në qëndet, nësa këtu t'i bësh individuale. Po t'i bëj, po. Dhe t'i nduk im bëshu nga pak. Kjo soba këtu është më... Ka më shumë dhecësi. Ka më shumë dhecësi, është dhe fetë. Tani këtu do t'i bëjt. Ja. I bëra pak si të më dha, më bëm prap pak të më dha. I bëra shumë më dhokle. Po sepse hapet brumi dhe normal. Do... Varet edhe nga molla. Mollët... Tham që mollot, anvisat kur t'i përgatisin këto petula, du t'jen të vogla. Një kapak do mja përshë qik një kapak për këtë këtu një ke. I lëmë tani të skuqen. Po. Këtu. Dhe ndërkohë në zonja Vjolca, sa ato të bëhen gati, përgatisim ose salcën, ose i lëmë dhe pako mishit bëhet gati për ta servirur në tryez. Për bërësit e petulave i kemi në ekran. Po i lezoj një, po i bëj përmbledhjen e tyre me gramaturën që ka përdorë zonja Vjolca për t'i gatuar, 300 gram miell, 5 lugë gjelle e sheqer, 1 lugë qaj kanel, 250 ml qumësht, 4 kokra vez, pak vanilje, 100 gram krem kosi, 150 gram salc kosi, 3 mol të vogla,
2-3 lugjele gjallë vitam dhe 1 lugë çaji lëng limoni. Këto janë përbërësit, pjesa e sipërme e përbërësve sigurisht janë për realizimin e brumit. Dhe brumi kërkon të ri pak, të pushoj pak. Po patjetër, patjetër, nëse s'pushon nuk mund të realizojmë atë çfarë. Sepse duhet të fryhet pak edhe të jetë të ketë atë të jetë si krem. Okej. Okay. Ndërkohë, bëjmë gati më pas edhe për të serviru recetën e parë. Po, në lëvizje. Janë mollët. Brënda që rëndojnë tek brumi. Po, duhet një pjatë më mirë. Një pjatë rëmbullake. E nxjerrim. Një pjatë. Kujdes. Shumë bukur ka dalë. Shumë e bukur. Si një pizza e vërtet. Ja dhe një qikë se ka pak problem të në. Sepse ajo është pak e but, nuk është pjekurende. Unë të tova t'i bëjë se mund t'i bëni me dhe në furë. Baj që ka të më ke? Po. Këtu. Bëjë dhe në furë të? Po. Po, unë dhe isha që t'i silja në këtë formë. Ja. Ti kthej dhe këto të tjerat. Një nga një. Nuk duhet të bashkohen, se po të bashkohen me njëra tjetërën, prandaj dhe isha ti bëja në një trup të vetën, kemi problem pasaj për ti këthyre. Ose ti bëjnë në visat një nga një të skuqin. Është më mirë, sepse është më e thjeshtë puna. Por ne nga që s'kemi ko, mundohemi që ti grupojmë minutat këshu me... Ja. Po t'ishe një nga një, me ndohet që do ishte shumë mirë. Tani, këtu do t'marim gati, do ullim pak temperaturën edhe në qika ty dhe vazhdojmë. Do t'i servirim pa me kosë. Hedhim 2-3 lukë salë skosi. Salë skosi të zakonshme. Nëse është shumë e trash, mund të holoni me fare pak fare qumësh. I trazojmë së bashku. Gjithmonë kosi me limon, jep një shkëllqim dhe jep edhe shije, e zbut. Nuk e holon, e lith. Hedhim dhe kremin e kosit. Kremi është më i hol? Po, edhe e holon sigurisht. Këtu kemi sheqer vanilje, këtu kemi dhe dy lukë sheqer. Ja, ka që se këpa më tepë. I trazojmë këto të gjitha së bashku. Dhe këtë mas e vendosim në një tas të përbashkët ku do të marim. Për të ngjyrë petullat. Po, dhe do të ngjyrim petullat ose e hedhim një lukë brënda. Dhe nga poshtë duket që janë pjekur. Avash, avash, ne do t'i... Ta shkëri që këtë të nga poshtë? Ka marrë të ngjyru në kuqeremt që ka pjesa e si përme. Ne tani i sjellim në tryez. Ky është kremi. Po, lëkurën e limonit ta hedhim sërish apo e përdorim? Shumë e vështirë është për ta kthyer. E ktheva? Po, e ktheva. E ktheva, po më janë mbuluar mollët. Jo, do ta kthemi një pjatë tjetër prap. Ja, këtu. Marrim të pjatë tjetër. Kam pjatë rrugë. Të duhet të kthejmë të duken mollët nga ana tjetër. Po, të duken mollët. Po. Se ndryshë nuk do t'a kishin e mërë petula me mollë. E këthej unë i ke? Shumë të reshë. E fikim që temperaturën atë? Ja, tani duken mollët. Shumë bukur. Tani marim një lukë salc. E edhem këtu. Dhe, si pas dëshirës, se i cili nga ju. Edhe ato nuk t'i lemne. Edhe pëse s'kan darë rëmbullak e ta mamë që na unë gjiton. Shije një soj e kanë. Janë bërë akoma dhe më të shishme se ato. Shije një soj e kanë, kështu që e marim këtu. Një pjatë katrore. Ja. Dhe hedhim pak se cila nga pak salës. Ja. Hedhim një këtu. Ja dhe një këtu.
Mirë do t'ishin t'ishin 4 orës, janë 4 orë. Janë... Ja. Shumë bukur. I pudrosim edhe me... me sheqer dhe me kanel. Këtu. Pak jo shumë. Shumë hodhe. Ja. Këto ishin petullat me mollë. Mjafton. Përbërësit i kemi lezuar dhe procedurën e kemi realizuar si pas hapave një pas një, realizuam brumin fillimisht, e lam pak minuta. Por, nuk desha që ti përfundoja dhe nuk mund të rria me dy receta në fur. Shkëlqyshëm do të bëhe, nëse ju me një tavë, i skuqni pak mollët, këtu, hidhni pak brum dhe një qik fare gjallë sipër dhe i vendosni në fur 180 gram. Do të bëhen të mrekullueshme. Që të mos i përmbysni pjatat. Po, që është pak e vështirë në fakt. Tani do të marrim tavën. Po, nxjerrim tavën tani. Mishin po e nxjerr me gjithë. Tu kam dy lugë salcë balsamike, kurrë balsamike. Do të hedh një majlugë sheqer. Perimet, shifet si janë kanë mbajtur atë ngjyrën. Ja, kaq sheqer brenda në të. E kam masën fiksa duhet. Do t'i vendos kapakun. Ta lë pak. Jo, do t'i servirim këto. Do të kisha shumë dëshirë t'i servir. Të gjitha do t'i servirim sa të marrim një draft tjetër. Jo, ja e vëm këtë, këtë ke kjo drasë. Ku t'i servirim? Ato pulat vëri ke kjo drasë. Po. Ti ka bërë pulën këtu? Po. Edhe i rregulloj. Këtu kemi marrë një pjatë të përbashkët. Mendohet që ju atë ditë mund të gatuani dhe një pjatë me orisë. Do të shkodhin shumë të perimet. Unë nuk e gatova sot, për arsye se mendoj që ta sjell Orizin King në një version komplet ndryshe dhe nuk doja që ta sillja një thjesht një pjatë me orisë. I vendosim këtu. Perimet janë bërë shumë të shishme. Po, dhe çfarë përzierje aromash ka këtu në tryez? Karella që na vjen nga petullat dhe aroma e perimeve. Po, e mbushim një pjatancë, ha? Secili orizin në pjatë e ka personal. Dhe këtu do të vendosim dy lugë që janë... Ka qenë fiks koha e servirjes. Ja. Jo perimet thata. Kanë pak lëng. Jo, dhe ky lëngu është një mrekullshëm. Kanë gogja lëng për ta ngjyer me buk. Jo me buk. Ma e për dhe të uthullën balsamike këtu. Dy lugë. Presojmë se është pak e nxehta, jo? Kjo është si tip salcë tani. Dhe e hedhim në komplet tavën dhe ka një shije të mrekullueshme hequmë. Tani marrim copat e pulës. Dhe sigurisht i vendosim në sipërfaqe të perimeve. Ato janë të marinuara me piper të kuq, piper të zi. Ti vendosim kështu. Si janë bërë këto. Ja, te. Dhe krokante, dhe ishte shumë e thjesht mënyra. Dhe procedura, apo koha e pjekjes ka shumë rëndësi, por edhe mënyra se si ne i vendosëm për të pjekur, jo bashkë me njëra tjetërën, por në si përfaqe të një zgare. Gjitho kushe ka një zgare. Këto janë ato shpatullë, ata. Këto janë kofshat e krave. Dhe qdo hani, po qdo hani. Pjot e për pjot. Mirë që këto rozmarinat i kam vendosur këtë pjata? Sepse kemi përdurë rozmarinë edhe tek marinimi. Po, pak fare, nuk ka këtë. Kështu që jep edhe freski, po edhe i ban ata aromën afër. Dhe ju bëftë mirë. Kjo ishte dreka jonë për sot. Shpresoj që t'ju kemi marrë kohë të dobishme
nga dita juaj në mënyrë që të mësoni dy receta të reja. I keni edhe në balkanue.com, do t'i hedhin kolegët tanë brenda ditës për t'i mësuar dhe për t'i parë me detaje, me procedurë negatimi dhe me gramaturat për kace. I ledzojmë të provojmë pak petullën. Për provojmë një pjesë. E ke realizuar misionin? Krep, po pak më i plotë se krepi, e? Po, unë e duha dhe me pak këshu. Mëllë. Me pak salcë. Salcë, po. Jatë një më këtu. Ja, ja, se e marrë kështu, pa problem, fare. Krepi është i butë. I butë fare, është pa. Përse në rastë ka aromën e kanelës. Kanelë, mëllë, me salcë, shkon? Shumë. Me salcë isha kurioze ta provoja më tepër, më fakt, se kam provuar në njerë me salcë. Po edhe në këtë formë, si kemi gatuar në njerë? Kemi bërë tarta me mollë, këshu, po është tjetë komplet ndryshe. E di përsa vrasë më ndjenu tani, se të thamë pëse më dolin këto kështu. Po dhe kur të priten këto, së do kemi në formë, po kështu do da. U qetësove tani, shqyqyrë. Të tjenë pas pak me Malvinën e kremit Versace, por fillimisht... Në basit me të shqikuj mua. Po, më falë, më falë të lashë shumë. Vazhdo me Malvinën e me të tjera. Ujë fatë, mos arroni që të konsumoni sa më shumë ujë, sepse sigurisht kjo është një thirrje e përbotshme. Hidratimi ka nevojë për çdo gjë, përveç të tjera, përveç ushqimit të shëndetshëm. Ne kemi përfunduar hapsirën negative, do të takojmë nesër me zonjën Vjollca në orën 9 dhe më pas Villa 24 vazhdon në pjesën e tretë. Takojmë pas pak. Mirupafshim.